Të gjithë objektet që kanë mbi 50 vjet që janë ndërtuar do duhet i nënshtrojnë auditimi teknik, që do të konsistojnë në kryerjen e ekspertizës së thelluar për të vlerësuar gjendjen teknike aktuale dhe kapacitetin mbajtës së objekteve. Ndërkohë që në rast se vlerësohet se objekti nuk përmbush kushtet teknike, i hapet rruga riparimit ose prishjes. Gjithçka përcaktohet në një projekt vendim qeverie i hartuar nga strukturat e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, që është siguruar nga televizioni Skan. Sipas dokumentit, projekt vendimi bazohet në ligjin për kontrollin dhe disiplinimin e punimeve të ndërtimit, por gjithsesi në asnjë nen të këtij ligji nuk parashikohet një proces i tillë. Sipas projekt vendimit të qeverisë, subjektet që do të bëjnë auditimin teknik të objekteve do të përzgjidhen nga njësitë e qeverisës vendore dhe jo nga vetë pronarët e objekteve, ndërkohë që auditimi teknik do i vihet në dispozicion Institutit të Ndërtimit për kryerjen e oponencës. Instituti i ndërtimit me kryerjen e oponencës jep mendimin e tij, i cili mbizotron mbi akt auditimin teknik dhe zbatohet nga njësitë e qeverisës vendore ose autoritetet përgjegjëse, thuhet ndër të tjera në dokument. Pas kryerjes së oponencës dhe analizimit ekonomiko-financiar mbi mundësinë më optimale për të riparuar apo prodhuar dhe rindërtuar objektin, Instituti i ndërtimit informon ministrin që ka në përgjegjësinë e saj fushën e ndërtimit apo bashkinë në jurisdiksionin e të cilin ndodhet territori ku ndodhet objekti. Mbi konkluzionin e arritur, vijohet mëtej. Po ashtu, projekt vendimi specifikon se vendimi për prishje të objektit mund të merret në rast se vlera për riparim është e barazvlefshme ose më e madhe se vlera për ndërtimin e tij. Për kryerjen e prishjes, riparimit ose ndërtimit të objekteve, nga nisja e këtyre proceseve deri në procesin përfundimtar të certifikimit të punimeve, institucionet përgjegjëse zbatojnë procedurën dhe rregullat sipas legjislacionit në fuqi. Shtohet në dokument që gjithsesi nuk specifikon se çfarë do të ndodhë me trualin e godinës dhe pronarët e tyre. Një proces i ngjashëm u ndoq dhe me godinat e prekura nga tërmeti 26 nëntorit, teksa shumë prej pronarëve kanë akuzuar qeverinë për grabitjen e pronës.